Suria, Muhammed, Medinase, 38 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirë shmit, mëshirë plotit. Allahu do t'u ash vlerësoj veprat atyre që mohojnë dhe i pengojnë njerëzit nga rruga e ti. Ndërsa atyre që besojnë, kryen veprat të mira dhe besojnë në atë që është shpallur Muhamedit dhe e cila është e vërteta prej Zotit të tyre, ai do t'u afshi gjunahet dhe do t'u apërmirsoj gjendjen. Kjo sepse ata që mohojnë ndjekin të pavërtetën, kurse besimtarët mbështeten në të vërtetën e ardhur nga Zoti i tyre. Kështu u asjell Allahu njerëzve shembujt e tyre. Kur të përballeni në luftë me mohuesit, goditini në qafë, derisa ti raskapitni e ti shkatëroni ata dhe pastaj lidhini fort. Mandej, ose i lironi me zemër gjersi, ose me shpërblim, derisa të bëhet armë pushimi. Kështu bëni. Sikur të donte Allahu, do t'i shkatëronte ata, por ai dëshiron t'ju sprovoj juve me njeri tjetrin. Ai nuk u ahumb veprat atyre që vdesin në rrugën e Allahut. Ai do t'i udhëzoj ata, do t'u apërmirsoj gjendjen dhe do t'i shpjerë në xhenet, të cilin u a ka bërë të njohur më parë. O besimtar, nëse e ndimoni Allahun, edhe ai do t'ju ndimoj dhe do t'ju bëj të qëndroni fort në këmbët tuaja. Ndërsa ata që nuk besojnë, do të shkatërohen. Ai do t'u ahumb veprat atyre. Kjo për shkak se ata e urrejnë atë që ka shpallur Allahu, andaj ai i ka zhvlerësuar veprat e tyre. Vallë, a nuk kanë udhëtuar ata në për tokë për të parë përfundimin e atyre që qenë për para tyre? Allahu i shfarosi ata plotësisht, e kështu do të përfundojnë edhe mohuesit e tjerë. Kjo për shkak se Allahu është mbrojtës i atyre që besojnë, kurse për mohuesit nuk ka mbrojtës. Padyshim, ata që besojnë dhe bëjnë vepra të mira, Allahu do t'i shpjerë në xhenete, në për të cilat rrjedhin lumenj, ndërsa ata që nuk besojnë dhe kënaqen e han ashtu siç gëlltisin bagëtia, do të kenë zjarrin si vend banim. E sa shumë qytete, të cilat kanë qenë më të fuqishme se qyteti yt që t'ka përzën, ne i kemi shkatëruar dhe nuk kanë pasur asnjë ndihmës. Vallë, a është i njëjtë ai që i përmbahet udhëzimit të Zotit të tij me atë që i zbukurohen punët e veta të shëmtuara dhe lëshohet pas pasioneve të veta? Ja përshkrimi i xhenetit që u premtohet të përkushtuarve ndaj Allahut. Një vend ku ka lumenj me ujë të pandotur, lumej qumshti me shije të pandryshuar, lumej vere me shije të këndshme për ata që e pinë, dhe lumej prej mjalti të kulluar. Ata do të kenë aty lloj-lloj frutash dhe falje prej Zotit të tyre. A mund të krahasohet ky shembull me xhehenemin, ku gjunahqarët do të qëndrojnë për herë në zjarr dhe do t'u jepet ujë i valuar që u acopton zorët? Midis tyre ka që bëjnë sikur të dëgjojnë ty, por po sa largohen prej teje, i pyesin ata të cilve u është dhënë dituria. Që tha ai më parë? Këta janë ata zemrat e të cilve u a ka vulosur Allahu dhe të cilët lëshohen pas epsheve të veta. Sa për ata që ndjekin rrugën e drejtë, ai u ashton udhëzimin dhe u jep devotshmëri e vetpërmbajtje. A mos vallë mohuesit presin që t'u vi befasisht
vetëm ora e kiametit? Ndërkohë, shenjat e saj kanë ardhur. Po, për çfarë do t'u shërbejnë atyre këshillat, kur t'ju ketë ardhur kiameti? Dije se nuk ka zot tjetër të vërtet përveç Allahut. Kërko falje për gjunahun tënd dhe për besimtarët e besimtaret. Allahu e di se si silleni ju dhe ku qëndroni. Besimtarët thonë, si kur të ishte shpalur një sure. Por, kur shpalet një sure e qartë dhe në të përmendet lufta, i sheh ata me zemra të sëmura, si të vështrojnë ty me shikim si të agonis së vdekjes. Ndërko, më e përshtatshme do të ishte për ata bindja dhe fjala e mirë. Madje kur çështja e luftës është vendosur, do të ishte më mirë për ata që të tregohen të sinqert ndaj Allahut. Nëse ju, o hipokrit, i ktheni shpinën besimit, atëherë do të bënit ngatërrese në tokë dhe do t'i shkatëronit lidhjet farefisnore. Këta janë ata të cilët Allahu i ka mallkuar, i ka bërë të shurdhër dhe ua ka verbuar shikimin. Vall, a nuk përsiatin ata për Kur'anin, apo i kanë zemra të kyçura? Vërtet, ata që kthehen në mosbesim, pasi u është të treguar rruga e drejtë, djalli i ka joshur dhe i ka ushqyer me shpresa të rreme. Kjo për shkak se u thoshin atyre që nuk e donin atë që e ka shpallur Allahu. Ne do t'ju bindemi juve në disa gjëra, por Allahu i di mirë fshehtësitë e tyre. E çfarë do të bëjnë ata, kur engjëjt do t'u amarrin shpirtin duke i rrahur në fytyrat dhe shpinat e tyre? Kjo, sepse ata pasuan atë që shkakton zemrinin e Allahut dhe u rryen pëlqimin e tij. E kështu, ai u a zhvlerësoj atyre veprat. Vall, a mendojnë ata që kanë sëmundje në zemrat e tyre, se Allahu nuk do t'u anëzirte në shesh urrejtjen e tyre ndaj Islamit? Sikur të donim, ne do të ti tregonim ty ata, dhe ti me siguri do t'i njihje si pas shenjave të tyre. Por ti do t'i njohësh ata si pas mënyrës së shprehjes e tyre. Allahu i dive pra tuaja. Ne do t'ju vëmë në provju, derisa t'i njohim ata midis jush që luftojnë në rrugën e drejt dhe durojnë, e derisa të provojmë ato që thuhen për vepra tuaja. Me të vërtet, ata që nuk besojnë, i pengojnë të tjerët nga rruga e Allahut dhe kundërshtojnë të dërguarin, pasi u është shpjeguar qartë rruga e drejt, nuk do t'i sjellin Allahut kur farë dëmi. Ai do t'i zhvlerësoj veprat e tyre. O ju që keni besuar, bindjuni Allahut dhe bindjuni të dërguarit dhe mos i çoni dëm veprat tuaja. Pa dyshim, ata që nuk besojnë, i pengojnë të tjerët nga rruga e Allahut dhe vdesin jo besimtar. Allahu kurrësi nuk do t'i falë. Dhe mos u bëni të dobët e të kërkoni armë pushim, ndërkohë që jeni më të fuqishmit dhe Allahu është me ju. Ai nuk do t'ju apaksoj shpërblimin për vepra tuaja. Jeta e kësaj bote nuk është asgjë tjetër veç se lojë dhe zbavitje. Nëse i besoni Allahut dhe i ruheni atij, ai do t'ju shpërblej dhe nuk do të kërkoj prej jush pasurin tuaj. Sigur ta kërkonte prej jush tër pasurin me këmbëngulje, ju do të bëheshit kopratës dhe ai do të nxirrte në shesh urrejtjen tuaj. Ja, juve ju bëhet thirrje të shpenzoni në rrugën e Allahut, por disa prej jush janë kopratës. Kush tregohet kopratës, ta di se i bëndëm vetes, sepse Allahu
është i pasur, s'ka nevoj për asgjë, ndërsa ju jeni të varfër. E nëse ja ktheni shpinën dhe i largoheni atij, ai do t'ju zëvendësoj me një popull tjetër, i cili nuk do t'andjek shembullin tuaj.